Sigurisht, impakti që vjen një trajner i ri, sidomos kur ka një eksperiencë ndërkombëtare, futbolli kroat në vazhdimsi ka qenë për Ballkan, le të themi, mastermind i asaj risive dhe gjanave të reja. Ky është një trajner i ri i motivuar. Unë besoj se do të ketë sukses në rast se do të ketë edhe disa ardhje të reja, për shkak se nëse shef ti Ballkanin si cilësi individuale ka shumë, po nëse e kujton periudhën e suksesshme të Ballkanit, ka pas edhe një ide të qëndrueshme të Ilir Dajes që i ka bën këta lojtar me operu edhe me dal në mënyrë më të mirë dhe me qenë suksesshëm. Tashmë trajneri i ri duket se idetë i ka për shkak të eksperiencës që e ka dhe sigurisht është goxha kompetencë, sepse edhe lojtarët që janë vendas edhe që janë të ri edhe që luajnë te Liga e Kosovës janë shumë më të interesuar me i kthyer do ideja që vijnë nga një trajner që ka pas ekipe edhe në Superligën kroate. Metodikat e reja të stërvitjeve dhe gjanave tjera i bojnë edhe ata kurioz dhe të fokusum për me arrit një qëllim. Sa i përket ndeshjes të parë, sigurisht na nuk më fol për ndikim shumë të madh, mirë po ndryshimi i asaj fryme se sjell të skuadra edhe i shënon dritës 3 gola, tregon se ka fillu ndoshta edhe mu larguaj ngërçi psikologjik që ka qenë te skuadra. Ato problematikat prej fillimit të sezonit shehu ka qenë në një kom këtej, një kom andej, kështu që ndoshta nganjëherë është efekti mirë kjo që ndrimi ndodh edhe pse ndodh në